Viva Nelson Mandela. Faleminderit shumë. Presidenti Jacob Zuma, ish presidenti Thabo Mbeki, ish presidenti V.W. de Klerk, lider dhe figura nga vende të ndryshme. De Klerk ishte presidenti i parë këmbëngulës dhe tha se apartheidi nuk mund të zbatohet. Vendi që ishte është një simbol i padrejtësisë. Befas bëhet simboli i zgjedhjes së paqes, nga sa duket të jetë një çështje shumë e çuditshme. E mira atij është që sapo u bë president, cilado qoftë origjina e tij politike, ai tha atëherë mos e ndalni procesin që në fakt ka filluar negociata përfundimtare. Jo shumë shembuj, në historinë e liderëve, ai që negocion fundin e sistemit të tyre. V.W. de Klerk ka një vizion dhe ai ka guxim dhe ai është akoma. Emri im është Frederick Wilhelm de Klerk. Më thrasin me inicialet e mia, në gjuhën afrikane, gjuha vendit tim, në anglisht FW. Nëse shikoj karrierën time si president, unë me të vërtet nuk jam penduar. Ajo që kam bërë për parandalimin e fatkeqësive në Afrikën e Jugut. De Klerk vjen nga e djathta, pro-apartheidit, afrikanët e bardhë të Jugut. Babai i tij është një nga drejtuesit dhe arkitekti i sistemit të apartheidit. His father was one of the leaders and architects of the apartheid system. Si fëmijë dhe një djalë shumë i ri, u rrita në një atmosferë ku njerëzit e bardhë në Afrikën e Jugut do të jetë ende të zënë, me konfliktin mes britanikëve dhe njerëzit e mi afrikanë. Rreth 27.000 gra dhe fëmijë që vdiqën nga një kamp përqendrimi britanik, populli im. E gjithë tema qendrore e historisë afrikane është për zhvillimin e të drejtave për të përcaktuar fatin e tyre. Kur ndërtua sistemi i apartheidit për të mbrojtur popullsinë afrikane, sepse ai rrjedh nga një fis të bardhë në Afrikë, shumë të vegjël, i rrethuar nga turma duke kërcënuar zezakët. Pra ndihen të kërcënuar. Surrounded by these threatening black hordes. So they felt threatened. Një dyqan i vogël fshati pas meje, me turmën debelësh të zakonshëm në këtë verandë të përparme, mund të gjenden në komunitetet të vogla në Afrikën rurale. Por rrugët paralele me këtë dyqan të vogël fshati shënon fillimin e qytetit të Naltsprut, ku janë vendasit, i detyruar të qëndrojnë. Unë besoj se gjithçka që kemi bërë në 300 vitet e fundit dhe të ndërtuara duhet të ruhen dhe nuk gëlltitet, nuk do ta bëj. Thon raca më e vogël sepse nuk besoj se është një racë inferiore, por raca që është në gjendje për zhvillim më të ulët. Kjo është e gjitha. Por ajo që shpesh harrohet është që në termat e apartheidit, atë që ne e quajmë zhvillim veç e veç, ka një politik zhvillimi. Sipas një zhvillimi të veçantë, çdo fëmijë i zi shkon në shkollë dhe jeton atje derisa ata të bëhen të paktën 16 vjeç. Shumë shërbime të reja mjekësore u zgjeruan për të gjithë njerëzit në ngjyrë. Pra, në një zhvillim të veçantë, ka një përmirësim shumë të madh nga shumë të njerëzve me ngjyrë në Afrikën e Jugut. Big improvement of the physical lot of black people in South Africa. Unë vetëm mbaj mend kur isha 10 vjeç dhe ne jemi pjesë nga transferimi detyruar.
njerëz nga qyteti i Johannesburgut deri në Lenasia për qëllim për njerëzit e rrafës indiane. Dhe kështu nëse shihni çfarë do të thotë në të vërtetë apartheidi, bëhet fjalë për ilegale dhe trajtim çnjerëzor ndaj njerëzve. Bëhet fjalë për disponimin e tokës. Bëhet fjalë për faktin se njerëzit sollen nga ku janë dhe vendoset në çfarë ne quajmë vrima e zezë e vendit, ku saktësisht humbën dinjitetin për të jetuar jetën, ku kjo është ajo që ju e bën të jetë njeri. Which is what makes you a human being. Nuk na lejohet të ulemi në karrike, të caktuar për njerëzit e bardhë dhe pothuajse në të gjitha karriket thonë, njerëzit e zi janë të ndaluar. Nuk lejohemi të përdorim hyrje të caktuara në dyqane. Shumicën e kohës u ngritëm nga dritarja dhe ne duhet të sjellim broshurën, i ashtu quajturi Donbas i veçantë, dokument identiteti, i cili është vetëm për njerëzit me ngjyrë, që thotë se ku ju lejohet të qëndroni dhe mos qëndrimi. Lejohet puna apo nuk punon, sepse jemi njerëz me ngjyrë, dhe lista vazhdon, dhe të gjitha ato gjëra janë të turpshme për njerëzit me të menduar normal. Me të drejtë quhet krim kundër njerëzimit, krimi, mëkati, aplikacioni social që sjell fatkeqësinë që shkakton mundimin e madh për miliona njerëz gjatë një periudhe të gjatë kohore. Kjo është pika e fillimit. Marshimi drejt lirisë dhe drejtësisë nuk mund të ndryshohet. Nëse do të më duhet të thosha, kur të ndryshoj atë për një periudhë të caktuar, por kur unë shpjegoj procesin e ndryshimit, nuk u përpoqja të justifikoj apartheidin. Unë arrita në një përfundim se apartheidi është i gabuar. Se është gabim moral, nuk mund të lejohet, prandaj duhet ndryshuar, dhe nuk justifikohem me sido që të ndodh gabimi, dhe kjo bëhet në shumicë që njerëzit që jetojnë në Afrikën e Jugut, gjatë periudhës së apartheidit dhe zhvillimet të veçanta. Tani vëllai im është pothuajse si një baba i dytë për mua. Ai është 8 vjet më i madh se unë, dhe ne nuk kemi vëllezër e motra të tjera, dhe kam respekt të madh për të, por ndonjëherë ka tension mes nesh, sepse unë prirem të jem njëri i ekipit. Detyra ime është të mbroj politikën zyrtare të ditës. Ai mbrojti ndryshimet e politikës zyrtare, hapur, me zë të lartë. Kjo gjithashtu sjell gradualisht tension mes nesh, por nëse tani unë i rimendoj të gjitha këto, për mua tensioni krijues më mban në këmbë, çfarë më tha dhe çfarë ka shkruar me ndërgjegje. Unë isha duke ngrënë një darkë një herë me të dhe vëllain e tij. Bëra një bisedë të fortë, kështu mendova se është një marrëdhënie e rëndësishme. Por pastaj unë udhtoj me të dhe me Marikën, dhe ata e duan shumë njëri tjetrin. Ata janë një çift shumë i dashur dhe u martuan të rinj, por unë mendoj ka një farë tensioni. Ai ishte padyshim më konservator se ai. Nëse mund të them sinqerisht dhe thjesht, ai gjithmonë do të vendosë rastin nga ana tjetër, por si ata mund të sundojnë vendin. A ka aftësi, e dini, më shumë theksojnë në pikat negative. More putting some emphasis on a negative points. Ne qëndrojmë këtu të vendosur si një komb i bardhë. Mesi viteve 1980 është një kohë shumë e vështirë për afrikano-jugorët e bardhë. Ekonomia e njerëzve të bardhë në Afrikën e Jugut është e thyer, po shkërmoqet, dhe de Klerk në një farë kuptimi është një person pothuajse i përsosur për të udhëhequr partinë kombëtare gjatë procesit të çmontimit të apartheidit, sepse ai shihet si nacionalist në gjak,
është si thonë në gjuhën afrikane. Ajo konsiderohet si pjesë e krahut të djathtë, ndoshta jo aq e vështirë së pari të dyja, por ka një grup në partinë kombëtare që flasin për ndryshim dhe sigurisht që nuk meriton duke qenë atje. And certainly it didn't belong there. Gjatë grupit të partisë kombëtare duhet të zgjidhte një zëvendësues. Për PW Botha ka shqetësime nëse FW plotësisht të përkushtuar për të ndërtuar një demokraci të vërtetë në Afrikën e Jugut. Dhe është një konkurs shumë strikt. Ndryshon vetëm 3 zëra. Unë mendoj, atje ose këtu. Fundi një epoke dhe fillimi një të reje. Sot FW zëvendëson de Klerk, të dy nga vendimi i djeshëm. Unë, Frederick William de Klerk, betohem për besnikëri, por pasi u zgjodh, FW filloi të befasoj. Kur de Klerk mori detyrën, unë isha mjaft i dëshpëruar. Ai është një afrikano nacionalist, është i rrënjosur. Megjithatë, çfarë di unë, është ajo që realisht po përballej me luftë civile të nivelit të ulët. Ka mira njerëz në burg, pa gjyq. Vendi ishte jashtë kontrollit nga UDP dhe COSATU. Ekonomia është në telashe të mëdha, me izolim dhe sanksione, kështu që unë e di se duhet të bënte diçka. Kam frikë se ai nuk ka guxim. So I knew he had to do something. I was afraid that he wouldn't have the guts. The day I became leader Në ditën kur u bëra kreu i partisë kombëtare, unë vendos për udhëheqjen time. Do të përkushtohem për të sjellë zgjidhje të negociuar, dhe unë pastaj kalova orë të tëra me çfarë duhet të bëj. struggling with now exactly what must I do. Në takimin e parë pas FW, kur u bë presidenti i zgjedhur, e kuptuam se kishte të bëjmë me njerëz serioz. Dhe një nga gjërat e para, atë që ai bën, është një ndryshim nga e kaluara në atë fazë. Është të pranosh dhe të lejojnë protestën publike në rrugën e Capitol, dhe ndodhi në vetëm pak ditë pas zgjedhjes së FW, si presidenti i atij vendi. And that happened just within a few days after FW was elected president of the country. Në vizitën e parë të tij zyrtare në Soweto, FW de Klerk mirëpritet nga shumica e njerëzve me ngrohtësi të vërtetë dhe ndonjëherë rojet e sigurisë janë të pakujdesshëm, me dëshirë reale të presidentit për të zgjatur dorën. Sepse ai inspiron për të arritur demokratizimin. Ai u përpoq të sundonte përmes një bindje dhe jo përmes kërcënimeve. Rather than through threat. Duhet të jesh nga krahu i djathtë të nacionalizmit afrikan për të shitur një plan kaq radikal, atë për nacionalistët afrikanë, dhe ai e bëri atë ndryshe mbi përbërës të ndryshëm. Ata do të zbulojmë kur ne të flasim, dëshirë sinqertë për të arritur një marrëveshje të pranueshme reciprokisht. Për komunitetin fetar, ai e shiti atë për arsye morale. Shikoni sa njerëz, kush do të burgoset, shikoni sulmet në qytetet tona. Për sipërmarrësit, ai do t'ju thotë atyre, a doni vërtet të humbisni makinën, shtëpinë dhe fermën tuaj, a dëshiron vërtet të jetosh si të varfër, sepse nëse nuk qëndrojmë, kështu do të ndodhë, dhe mendoj se është interesante për njerëzit, se afrikanët marrin një vendim të guximshëm. Ne jemi pionerë. We Afrikaners take brave decisions. We are pioneers. Më kujtohet që vizitova zyrën e tij në vjeshtën e vitit 1989. Ka vetëm pak muaj pasi mori përsipër. Pyetja e parë është si jemi ne. Unë thash, ju nuk e bëni, nevojiten këshilla nga unë. Ka ardhur koha për ju për të formuar tek e ardhmja tuaj. Dhe shpresoj, kjo është ajo që ju jeni duke bërë. Dhe shpresoj ta kontrolloni aparatin tuaj të sigurisë, sepse ka njerëz përreth jush, sipas analizës sime, që nuk duan që të merrni këtë rrugë. Ka tension mes de Klerk dhe udhëheqësit të lartë të forcave të mbrojtjes, dhe ai u drejtua drejt atyre atë ditë, policë ose ushtar për të vepruar, ka përfunduar agenti politikanit. To act as agents of politicians was over. Nuk ka më trupa të sigurisë që drejton vendit siç dëshirojnë, dhe në atë kohë ndoshta ishte një kërcënim i madh për tranzicionin. Dhe ishte një kohë kur ka një shqetësim të vërtetë. Çfarë do të ndodhë kur situata bëhet e dëshpëruar, a do të lëkundë forcat e armatosura?
would the white armed forces join the right wing? Kjo është një fytyrë militante të bardhët e Afrikës së Jugut, një shfaqje force nga afrikanët e ekstremit të djathtë. Kërkesat e tyre janë vendet bojër për ta dhe fëmijët e tyre. Nëse ata duan të marrin këtë vend me forcë dhe dhunë, do të na takojë ne ta mbrojmë këtë vend. Duhen mjaft karaktere për të dhënë forcë. Afrika e vërtetë e Jugut dhe paqja mund të arrihet vetëm nëse të gjithë në këtë vend janë të akomoduar në mënyrë të drejtë dhe të barabartë. Dhe duhet guxim për të kundërshtuar më pas dëshira e shumicës, ndjekësit tuaj të bardhë. Për disa kohë gjatë vitit 1989, në fakt ka ndodhur negocimi drejt për drejt ndërmjet ANC dhe qeverisë. Jemi në migrim dhe gjithmonë takohemi në Zvicër. Gjatë ndërveprimeve të tilla, njerëzit e njohin njëri tjetrin më mirë dhe prandaj edhe besojnë se kur themi si vijon, ne e kuptojmë vërtet atë. Unë mendoj se gjithë kjo ndihmon të krijojë një atmosferë të tillë, duke bërë të mundur ecjen përpara. E mbaj mend mirë herën e parë kur kam takuar Nelson Mandelën. Ai është ende i burgosur. Ai u solli mbuluar në zyrën time në Cape Town, që më vonë u bë zyra e tij. Ai ishte më gjatë nga sa mendoja. Unë isha i impresionuar me sa drejt qëndron dhe e di se ai ishte një dëgjues i mirë. Edhe pse në takimin e tonë të parë nuk diskutohet, çdo gjë ka vërtet rëndësi. Sapo kemi testuar njëri tjetrin në të dy. Atëherë mund të them, e kam takuar këtë njeri, mendoj se mundet të bëj biznes me të. Both of us afterwards could say, I've met this man, I think I can do business with him. Të gjitha këto hapa kanë filluar të çojnë në diçka të madhe dhe në fillim të dhjetorit 1999, në Dnjalja, rezervat natyrore qeveritare në pjesën veriore të vendit, FW testoi shokët e tij dhe duke vendosur synime sa i përket ndërtimit të Afrikës së Jugut demokratike. Më pas shkova me pushime në shtëpinë time, jashtë Cape Town, dhe atje pata një diskutim të gjatë me veten time. Tani kam mbështetje nga partia ime për reforma themelore, por si ta paketoj atë? Dhe mbarova fjalimin në orën 1 të mëngjesit, më 2 shkurt 1990. E mbaj mend mirë vetë atë ditë kur kam kontaktuar me kabinetin dhe thash, ky është fjalimi që do të them. Unë i kam premtuar çfarë do të shpall. Të gjithë e mbajtën premtimin, për atë njëherë nuk ka rrjedhje. Ne duam të sigurohemi që elementi i befasisë nuk do të largohet. Unë jam i sigurt se kam bërë gjën e duhur. Unë besoj në atë që bëj. Kur hym, i thash gruas sime atëherë, Afrika e Jugut nuk do të jetë më e njëjti. All of them kept their promise. For once there was not a leak. Sot mund të njoftoj vendime me ndikim të gjerë. Ligji do dorëzohet së shpejti me shfuqizimin e ligjit për tokën e viteve 1913 dhe 1936. Dalimi i Kongresit Kombëtar Afrikan, Kongresi Pan-Afrikan, Partia Komuniste e Afrikës së Jugut, por revokohet. Njerëzit të cilët janë duke vuajtur dënimin me burg, vetëm sepse janë antar nga njëra prej këtyre organizatave, do të identifikohen dhe do të lirohen. Në këtë drejtim, qeveria ka marrë një vendim të prerë për të liruar zotin Mandela, pa kushte. In this connection, the government has taken a firm decision to release Mr. Mandela unconditionally. Është një përzierje njerëzish sigurisht ju e dini, të gëzuar por gjithashtu të friksuar, gjithashtu ankth dhe gjithashtu mosbesim. E di, nuk e dim qartë, çfarë do të ndodhë. Më kujtohet për vete, derisa të ndodhë kjo, nuk do ta besoj, derisa Mandela të dalë nga burgu. Vetëm pas kësaj, unë me të vërtetë do ta besoj. Until Mandela walks out of prison, only then would I really believe it, yeah? Jemi mësuar me lëshime pak nga pak këtu, ose pak progres atje. Kjo është zhurmë,
Dhe ja ku është. Kështu që unë mendoj për të gjithë ne, merr kohë për të thënë, në rregull, marrëdhënie konvencionale, marrëdhënie hasmërin ton me mediat e huaja, paprit mos ndryshoj plotësisht, dhe sepse ka një nivel besimi të ulët për shkak të historisë së vjetër. Njerëzit nuk besojnë në të, nuk e besojnë fjalimin e tij, kështu që u deshën disa cikle. Ai me të vërtetë e tha këtë. Oh, he's really said that. De Klerk ishte i vetëdijshëm për rreziqet. Mandela është një objektiv i ekstremistëve për vete, por vetë presidenti nuk mund të jetë shumë mbrapa. Sytë e botës aktualisht janë të përqendruar për të gjithë afrikanë-jugorët. Ne të gjithë tani kemi mundësi dhe përgjegjësi për të vërtetuar atë. Ne jemi në gjendje të kryejmë një proces paqësor në krijimin Afrika e Re e Jugut. Peaceful process in creating a new South Africa. Media ndërkombëtare dhe turma u emocionua. Ky është ai zotin Nelson Mandela, njeri i lirë, hedhin hapin e parë në Afrikën e Re të Jugut. Into a new South Africa. After Mandela was Pas Mandelës të liruar nga burgu, pritet dhumë politike që nuk do të vazhdoj, por në fakt është kështu. but in fact it increased. Masakra e udhëtarëve në tren në Soweto në shtator është treguesi më i qartë i përfshirjes ekstremiste në luftrat e qyteteve të Afrikës së Jugut. Masakra vazhdon në qytete, është një betejë e natyrshme, kjo është një betejë provokuese. Ku është qeveria? Ku është presidenti? Ka diçka të çuditshme. E po qeveria përmes forcave të sigurisë do të vazhdojë të ruajë sigurinë dhe rendin pa paragjykime politike. Dhe as ne nuk do të bëjmë që të kërcënohemi, zbatoni ligjin në mënyrë logjike. Se nuk ka paralajmërim dhe shqetësime dhe ndërprerje. Ka fuqi të cilët e kuptojnë qartë çfarë po ndodh dhe ata kanë një interes në dispensën e vjetër, mund të thuhet kështu. In the old dispensation, so to speak. Vlakplaas was a farm. Vlakplaas është një fermë jashtë Petrorias. Është një njësi e policisë së sigurisë së Afrikës së Jugut. Është një skuadër vdekjeje. Metoda e tyre është terrori dhe vran shumë njerëz. Vast numbers of people. They still thought Ata ende mendojnë se është e mundur për të ruajtur sistemin e apartheidit duke qelluar njerëz. Ju mund të përdorni fuqinë, ushtria dhe policia shtypse për të ruajtur atë sistem. to sustain the system. Nuk kam dyshim se ka njerëz që duke u përpjekur të prishin atë tranzicion dhe Mandela nuk mund të besonte është i sinqert de Klerk apo kontrollon de Klerk forcat e veta të sigurisë dhe sikur të ishte lideri i ANC-s, do të tërkiste në derën e de Klerk dhe unë do të thosha, zoti president, çfarë po bëjnë njerëzit tuaj kundër popullit tim? Mr. State President, what are your people doing to my people? Then he also had forces among Pastaj, edhe kanë fuqinë dhe përmjet popullit të Afrikës së Jugut, të cilët gjithashtu nuk duan këtë vetbanime, dhe në një kuptim të saktuar, të dy grupet duan të pengojnë çdo proces negocimi, dhe është duke u testuar udhëheqja de Klerk dhe Mandelës. Në zgjidhjen e dhunës, konflikti armatosur, çfarë ndodhi, jo vetëm për dekada, por edhe për shekuj, në përfundim një mosmarrëveshje e tillë. Personaliteti është i rëndësishëm. Me fat Mandela dhe unë mund të punojmë së bashku, pavarësisht tensionit të madh në rritje mes nesh. That Mandela and I found it possible to work together even though big strains developed between us from time to time. Mandela was the most famous man in the world, and he Nga koha në kohë, Mandela është një nga njerëzit më të famshëm në botë dhe ai ka sjellë shpresë dhe ëndrat e brezit afrikan mbi supet e tij. Dhe ai është simboli i çlirimit. De Klerk mendon se është presidenti i Afrikës së Jugut dhe se ai, siç ndodh shpesh, fundi i apartheidit është puna ime. Unë e bëra këtë. Unë ju lirova dhe këto dy gjëra ishin vërtet përplasje. and those two things really clashed. They were partners. Ata janë shok, por janë shok të pakëndshëm. Duhet të ketë një pamje që, e dini, ato dy figura duhet parë duke u përqafuar dhe të punojnë së bashku në mënyrë paqësore. Working together peacefully.
Dallimet janë aty për të kapërcyer, nuk mund të përreshtoni. Ju e zgjidhni atë me diskutim, negocim dhe kompromis. And by compromising. Komiteti norvegjes I Nobelit vendosi të jepte çmimin Nobel për paqe për vitin 1993 Nelson Mandela dhe Frederick Willem de Klerk. Unë nuk mendoj dikush I pret për të ndarë çmimin Nobel. Mendoj se është ngjitës I madh politik. Nësa njëra apo tjetra është përblyer, vërtet kështu duhet të jetë për të ruajtur gjendjen e tij në atë kohë. Ishte shumë e rëndësishme për të dhe vërtetimin e saj që ai bëri, sepse në atë kohë ai ka humbur efektivisht gjithë mbështetësit e tij të mëparshëm. Asgjë nuk ka mbetur. Ai është quajtur tradhtar dhe më keq. Pra çmimi Nobel, unë mendoj se vërtetoi vendimin për të cilin ka marrë larg asaj baze politike, deri në pasiguri totale. There was nothing left. He had been called a traitor and worse. And so the Nobel Prize, I think, validated a decision he made to move away from that political base towards complete uncertainty. Apartheid was wrong. Apartheidi është I gabuar. Unë kërkoj falje brenda kapacitetit tim si kryetari I Partisë Kombëtare për miliona afrikano-jugor, të cilët janë shqetësuar të trishtuar nga transferimi detyruar në lidhje me shtëpinë, biznesin dhe tokën e tyre, e cila për shumë vite vuan turpin e arrestimit për shkeljet e ligjit të rrugës, e cila për dekada, madje edhe shekuj, kanë pësuar poshtërim dhe përbuzje për diskriminimin racor. Shumë kohë më parë pengohet nga vrapimi I të drejtave të plota demokratike në atë dheun e tyre, kush nuk arrin dot potencialin e tyre të plot për shkak të një rezervimi pune, dhe ana tjetër kanë pësuar si pasojë nga ligji dhe politika diskriminuese. And who in any other way suffered as a result of discriminatory legislation and policies. Ai filloi me gjëra të bukura. Nuk e kishim menduar kështu, që aparteti dhëm shumë dhe na vjen keq për këtë, por më pas ai u tërhoq dhe tha, por unë nuk di asgjë në lidhje me atë. Nuk ka pasur kur një politikë qeveritare për të torturuar ose vrarë. Nuk di për këtë. Nuk ka kur një referencë të tillë. A mund të kujtoj në ndonjë mënyrë nga politika jonë duke përdorur metoda terroriste? Po, veprim vendimtar. Po, përdorimi dhe aplikimi veprimit të jashtëzakonshëm. Po, shkoni në ilegalitet. Po, kryeni veprime të fshehta, merrni maza urgjente, vendosni njerëzit në kamp pa gjyq, gjithçka po, por jo duke vrarë njerëz, jo vrasje, nuk ka qenë kurrë pjesë e politikës. Trial, all that, yes, but not murdering people, not assassination. It was never part of the policy. Ai po përballet me komisionin e së vërtetës, pastaj mohimi që ai e di çfarë po ndodh dhe ka një konferencë për shtyp shpejt dhe u përballa me të. Çfarë ka tani në gjykatë? Është ajo njësi valplas, vazhdoni të vrisni njerëz? Ku shkoi keq? Kështu është. Beheki Mlangeni, kohët e fundit kanë vrarë nga ato njësi. Nuk është shpëndave njësinë. Çfarë po thua tani? Ju nuk keni prova të mjaftueshme. Sa më shumë prova, çfarë ju duhet? Mua fare, nuk keni dieni për njësinë që kryen vrasjen. Dhe e pash në sy, dhe unë thash, Zoti President, si mund të thuash, ti nuk e di. Unë tashmë ju thash, ne ju kemi dhënë informacionin, jo vetëm që ju japi informacionin, ne publikuam atë informacion.
Kritikët tuaj kanë paraqitur me prova të skuadrës së vdekjes dhe politika e vrasjes, por ju mohoni të dini çdo gjë në lidhje me këtë politikë. Mirë, çdo akuzë që unë i mohoj gjërat atë që e di në të vërtetë, është një akuzë rreme. Unë kur nuk thash që nuk e di, se kam marrë kundër kryengritjes. Nuk e kam thënë kur këtë. Unë nuk jam pjesë e vendimit për të vepruar me vendosmëri kundër rebelimit. Unë kur nuk e mohoj të jem pjesë e vendimit për të burgosur njerëzit pa gjyq, gjithçka që është bërë. Misioni i dërguar për te kufirit në kuptimin ushtarak në kuadrin e rregullave të luftës. Çfarë të refuzoj duke e ditur se është se ka politika që mund të pranoj të vriste njerëz. Unë kur nuk kam qenë pjesë e kësaj politike. All those things were done. Missions were sent across the borders in a military sense within the framework of the rules of war. What I denied knowing about was that there was a policy that I denied and which they wanted me to admit. What evidence did the TRC uncover about what the clerk knew or didn't know? Can you, as the head of state, ever say that you don't know? The investigators in the TRC pointed out that Mr. de Klerk was present at 90% of the meetings of the State Security Council. He did sit on the State Security Council, where all the military and the police guys, generals were there, and where these decisions were taken. There is no way that he could have been a part of that small group and not know what they were doing. You may not want to know of the dirty details. You may not want to know exactly who killed or who abducted or who tortured, because the further away you set yourself from those details, the more clean you can be. But at the end of the day, you are much more culpable than the man who is the trigger puller, because you are the person who is part of the planning, the authorizing. And let's go back to Nuremberg. The people who had to take the full responsibility were the intellectual authors, the planners, the bankers. Trigger pullers, yes, but the trigger pullers don't get the death penalty. I was under oath in front of the TRC. I did not tell a single lie to them. I did not know about assassinations. When accusations were made, yes, suspicion grew in me. But I didn't just sit with the suspicion in my heart and mind. I appointed commissions of inquiry. And I finally, after the Harms Commission failed to uncover the real truth, I appointed the Goldstone Commission. And I furnished the Goldstone Commission, Judge Goldstone, with everything he ever asked of me. I had the right under the statutes appointing the commission to order searches and seizures of documents anywhere in South Africa. Well, the security police in Johannesburg were shredding documents 24 hours a day, and a lot of the evidence disappeared, but not all of it. So a lot of documents emerged that wasn't anticipated by people in the leadership, certainly in the police and the army. There was absolutely no evidence of any ministerial knowledge or actual orders given at the level of de Klerk. But it was certainly top leadership in the police and in the army that were stoking up the violence, and that resulted in de Klerk about 3 months later dismissing 23 of the most senior members of the army, including a number of generals. I can't act on the basis of rumors. I must have it properly judicially investigated. That led me to appoint the commissions of inquiry in order to get the facts in an orderly way, which within the framework of the laws of the land. But I'm trying to understand how... Really, you're going too deep into this. I'm tired of this. No, I know. It's the one aspect. Oh, I realize this, but I'm trying to understand how... I don't want the whole program to be about this. We're a very damaged society. We have a high level of violence. And of course, in many ways, it's because we have never addressed the violence, really.
And so I think that apologies help. I mean, Mr. de Klerk, if he just says, me and my government, we have to take responsibility for that. Have any of us apologized enough? I mean, what constitutes enough? I think he's been as public about apologizing as he's going to be. Knowing that whatever else his silence will damn him in some way, and if he broaches it again, it'll be damned from another. So I think he's decided that this is what he's going to say. But I mean, does it matter whether or not these former leaders acknowledge what they knew? I think it does matter, but it is becoming less relevant. South Africans, particularly young South Africans, the so-called born-free generation, born after 1994, have little concern, little understanding of these big issues that their parents struggled with and wrestled with. They live in a multicultural society and they want to move forward. South Africa today, 20 years after liberation, still faces fundamentally this matter of the eradication of that legacy of colonialism and apartheid, which is 350 years old. To deal with that legacy has proved very challenging. That was nice. The best compatriot to F.W. de Klerk is, in a sense, Gorbachev, because there is a sense that he gave away power and privilege because he saw the big picture. F.W. de Klerk saw the big picture. He realized how unsustainable South Africa was against very strong interest groups in South Africa. I think there is a relevant comparison there. The point is that, other leaders had similar opportunities. But in our case, F.W. de Klerk was the one that had the conviction, the inner conviction, that this is what had to be done. People have compared you with Mikhail Gorbachev. You like that comparison? I feel honored by the comparison. I think he's a wonderful man. I got to know him quite well. We work closely together regularly within the concept of bringing Nobel Peace Laureates together on an annual basis. But there's one aspect of the comparison which is not true. And that is, I don't think Mikhail Gorbachev ever said communism was wrong and had to be replaced by a new system. I said apartheid was wrong and took the lead in abolishing apartheid totally and took the lead in laying the foundation and reaching agreements to put something totally new, a new dispensation in its place. I don't exhibit my prizes. You don't really, huh? Yeah. Even the Nobel... Yeah. Why? In Afrikaans, it's a beskeie persoon. I'm not egocentric at all, and I'm not narcissistic at all. I have humility. I think South Africa must thank Mr. de Klerk while he's still alive
for the role he played in ushering a democratic order. There is no way he would have had a tango of Mandela alone. He needed de Klerk to tango with him into the future. It was the day Nelson Mandela and South Africa's black majority finally took power. Beside him, ex-President de Klerk, who helped bring about this moment in history. De Klerk was willing to move into the future. He was willing to abandon his trenches, and he did that. For that, we're grateful.